Vazhdo. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë, siç e thava presidenti Makia, sot u bë prezantimi të pozicionit tem 3 dhe thënë drejtën e pranova me kënaqësi këtë pozicion. Nuk është thjesht privilegj, thjesht drejtuar teknik i Vllaznisë, i klubit të Vllaznisë, fanëve, por kjo është një punë që një pozicion që dën një punë të jashtëzakonshme, sepse siç e thava presidenti, përveç ekipit po vardh janë ekipet e moshave, që duhet ja të kemi shumë kujdes në formatimet tyne. Pra dhe unë e prita me kënaqësi dhe do bashkëmosin, po ne sa më tepër, me përkushtim që Vllaznia të rrinë këto nivele si që është atë. Keni pasur një karrierë shumë të suksesshme, 8 vite kampioni i Shqipërisë nuk është pak. Ndjeni i mbushur me këto arritje? I mbushur nuk është një rrasje, përdje sa po nënë kërkon suksese vazhdimisht. Dhe thëmë drejtë më Vllaznia mi ka dhënë këto privilegje, këto suksese, ti me punin që është bënë, kështu që unë jam i kënaqur, por nuk do me zime ka që do përnojmë vazhdimisht, bashkë me stafin, që të arrim sukseset vazhdushme. A një vëmendje në këtë sezon do jetë me të për tek moshën, duke qenë se ju tashme do jeni pjesë drejtori të këtë, rodin e drejtori të këtë. Për të figurat të vajzat të reja të ekipi për e Vllaznisë. Atëherë të moshat e Vllaznia Kodisa vidi që ka ekipe moshash dhe aty jena paraqit shumë mirë, por normalisht afrimi trenerit e ekipi parë dhe pozicion jem është një pozicion që unë duhet përnoj edhe ma tepër edhe me moshat që të kena mundësi që të përnoj ma tepër dhe të arrim edhe të sukseset edhe të moshat dhe të kena vajzat të afirmon vajzat sa ma tepër të ekipi parë i Vllaznisë. Bashkëpunimi me kolegun tuaj Aristika, pa tjetër do tjetë, për mirë fjetë. Po, diskutim që do të jenë shumë i mirë, sepse në fund fundit na punojmë për një qëllim, suksesit të Vllaznisë. Faleminderit. Faleminderit.